Jemi në muajin tetor, muaj i cili tashmë nga të gjithë ne identifikohet me muajin e ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit. Shohim dhe dëgjojmë kudo të flitet për këtë sëmundje dhe sa mirë që veprohet kështu, sepse në këtë formë ndihmojmë të gjitha ato vajza dhe gra, të cilat mbase në një moment nuk e marrin shumë seriozisht dhe nuk e kuptojnë se e rëndësishme është të bëhen kontrollet periodike të gjirit, apo disa të tjera të cilat janë duke kaluar këtë kalvar shumë të vështirë dhe duke dëgjuar që ka vajza dhe gra që ja kanë dalë, të mbijetojnë kësaj sëmundje të vështirë, por ndër kanceret më të kurueshëm, le të bëjmë sa të mundemi që t'i japim shpresë të gjitha atyre vajzave dhe grave që na ndjekin. Edhe këtë gjë do të bëjmë edhe sot në rubrikën të mbijetuarit, me të ftuarën që kam përballë, e cila është një zonjë që ka kaluar nëpër të gjitha vështirësitë që kalon një grua kur mëson dhe diagnostikohet me kancerin e gjirit dhe më pas çdo gjë që duhet të bëj derisa të vi dita dhe thot jam e pastër, jam e shëruar. Është rasti i Muzeje Ndinit, të cilën e kam të ulur përballë. Në radhë parë faleminderit që jeni natë me Ulonën. Është hera e parë për ty që ti del në një intervistë, por siç të thash pas kamerës, do flasim si 2000 kesha. Patjetër. Të nisim nga fillimi, nga momenti që ti mësove që ishe e prekur nga kanceri i gjirit. Si ndodhi? Unë në fakt para 2 vjetësh më erdhi një goditje në gjoks dhe në kokë. Edhe ishte muaj tetor, fillimi i muajit tetor. Edhe i thash motrës, me që televizori po flet për këtë, shkojmë bëjmë një kontroll. Ju nuk ishit bërë më parë eko? Jo. Një 15 vjet përpara, po, 15 vjet jo s'kisha bërë. Edhe shkova, bëra edhe mamografi, bëra edhe eko, do la me dy njolla të zeza, se sëmundja, domethënë këto ishte e fshehtë. Edhe pastaj vazhdova analizat, gjërat. Ti the në fillim të intervistës që patë një goditje në gjoks. Gjoks? Ma tha gjoks, kështu goditje dhe ma tha në kokë. Ishte si therrje e fortë. Shumë e fortë dhe direkt këtu lart në kokë. Asnjë simptom ti? Jo, absolutisht asgjë. Edhe mbrapa që kam nejtë 3 muaj që kam bërë pasaj këto gjitha analizat që për operacionit, që shkoja drejt operacionit, s'kisha dhimbje fare, nuk kisha. Edhe kjo është një ndër të këqijat, po themi, të kësaj sëmundje, sepse nuk të jep... As me dorë nuk e kuptoja. Me pyeste doktorit që bëja vizitat, analizat, gjitha, nuk e kuptoja, se ishte shumë e fshehtë dhe ishte fillimi, fazë e parë. E ke kapur në fare? Fillim fare, fillim fare. Edhe pas... Prandaj është e rëndësishme që të bëhen ekot dhe mamografia kur jenë mbi 40 vjeç. Duhet të marrim vallaj me bërë atë ekon të gjithë ati bëjmë, po neve i marrim i cik. Ti edhe pse më the për para se të futesh në intervistë që kishe kiste, po, prap dite 15 vite. Nuk shkoja, se e kisha frikë atëherë, kurse tani nuk më erdhi ajo, thash do shkoj. Një ditë me motrës edhe shkova me motrën e bëra. Edhe unë dhe motra e bëra. Po në momentin e parë që mësove për diagnozën, pra të nuk e besova, drejt, e marra me të qeshër, a shumë edhe zoti, me të qeshër. Pile sa saj gozit i thash, nuk kam gjë. Am, të lutëm i thash, ma bëjde njerë, të lutëm, jo, tha, i e me dy njëllat të zeza. Bëra e ekon, pastaj prap e njëjta gjë. Pastaj vazhdova me analizat, kontrolet, të gjitha, dhe doli njësoj. Kur unë ndërgjësove dhe e kuptove që po, okej, jam e smur dhe... Moj fare, se kam përjetu fare, i dhash kuraja vetës, nuk e besoja, doja nuk e besoja vetën time. Më se thash, unë jam e tipi fort, jam shumë e fort, me thëmë të drejton. Dhe e mora me kurajo, me qitë. Ok, është një gjë me shumë rëndësi. Shumë e mirë, se edhe e flisja me njerëzit, jam e smurë drejt me kancer. Dhe më thëmë, se nuk e shumë, nuk e fshirë. Po, se shpesh me njerëzit kanë frikë të thonë këtë fjallë, apo... Po, me thonë një pëthe shpre, unë e shpreja, me të gjithë, me komëshit, ku flie, me këmëshie, me motrat, me vlezet, me të gjithë, e shpreja. Nuk e kisha për turpë, dhe me thonë, më ra, dhe të pranojmë nga zoti, janë smundja, këta që dhe të pranojmë. Dhe do të përbalojmë, si që ti e përbalojmë. Pa tjetër do të përbalojmë, të japim kurajo vetës, po i dhe kurajo vetës, është shumë e mirë, gjë e mirë. Edhe doktori që shkoja bërë e vizitë,
keni kurajo, jepi kurajo vetës, unë i jepja kurajo. Pastaj bëra operacionin. Pastaj ishte shumë e vështirë. Cila ishte pjesa më e vështirë? Mrapa operacionit. Shumë e vështirë. Po kishe dhimje, kishe pak dhe stres, sa do që i pria vetës, po isha shumë e fort, ha? Unë lëvisja. Unë dhe me atë tubin që kishim këshu, unë gria në spitale, edhe në shpi, unë gria, ullja. Doktore më thoshte më sushtri, ku të shkojsh, për shemë që të shuria, ullu, unë gria. Kisha shumë kurajo, drejt, shumë e fort. E dija, edhe pse rash 50 në 50, nga fuqia, nga e këputura këta, unë kisha një kurajo të papame. Jam e fort, më thoni njerëzit, për shumë, sa mirë që lëviz, shumë mirë, unë lëvizja prap. Lëvizja. Ana psikologjike është një ndër gjërat më të rëndësishme që thonë për të mposhtur. Po, kisham shtetje, fëmit, kam një djalë dhe një vajzë, burin, motrat, vlezrit, kushurit, gjithë, edhe komshit, do më dhe kumë takonin, fjallën më të mirë, mjebënë, e kisha kuraj, mëse ne e fort vetë. Po, kur ja komunikove fëmive? Goca më tha, mami tha, si e thu, tha, a shlet, tha, si e thu atë. E tha shumë, me të qeshur, a shumë erdi. E dhe pasaj goca, mirë, mami, mëse mërësi, se s'ka gjë, dhe do shërohesh, si të gjithë. I ke bërë seanca të kimios? Kam bërë rejze 20 dit, shumë mirë, dhe me thonë. Më janë përgjigjur shumë mirë, janë një dy djemë që i falenderoj nga zemra ime, nga shpirti ime, dy djemë. 2 metra janë ata të cunë, e imë të tuk e më bajmë vend. Ke rezet janë shumë të mirë. Doktorin e kanë të Heraldën për të mrekullu shumë. Kërve si i fëtoja, a moni të ujë më shifë pak gjokësin, sa ta një turp nuk kemi, po më shikoni të ujë. Ska gjë se i e shumë mirë. Bërë, ka bërë 20 ditë rezet. 20 ditë. Dhe kjo për arsyen nuk vajtët derin në kimio, në bërin e kimio, se ishe në fazën e parë. Ishe fazën e parë, se do të boja dhe 15 ditë seancë të tjetër rejze, po isha mirë dhe nuk i bërë, nuk mi bërë, se nuk e kishat nevojshme. Prandaj, ishte shumë shumë mirë. A përsërisim që është shumë rëndësishme që të bëni eko dhe kontrolet, sepse nuk të kapet në fazët e para kancer i gjirit, probabiliteti për të shpëtuar është 100%. Nësë jemi gabuar, për kemi folur shpesh për këtë temë, është e vërtet, është e vërtet, është e vërtet. Ne e lejmë vetën tonë mazdore, blejmë diçka, e zemë si qemë. Unë shkoj për shemë, kam qef një vustan ose një gjupë. Nuk më dhimë se më për shemë legës, atem do dha blej. Po për vizit për vetën time, nuk shkoja. Edhe pse dhja që kisha kistët, jo për këta, ose të smunde nuk e dhja. Prap. Pas ta, i mas operacionit, me këto qendra sociale, në dalim për aktivitete, knaqemi, ndje një knajsi të papame. Pse, si funksionon me pjesën e qëndrë sociale, që sot ka shëqëruar edhe psikologe? Psikologe, se kam të nevojshme, me thëmë drejta, se unë memorien, masë operacionet nuk e kisha dhe aqë mirë memorien, atë më kapi pak. Edhe, dalim, kemi dalë ke liqeni. Jeni një grupë? Jemi një grupë shoqës, dhe me thëmë, jo shoqës, së jemi shoqës, po të njëtën smundja. Diagnozë që kemi. Një përshë shoqë më mbrapa. Po, shoqë më mbrapa, po, dhe më thonë, nuk u njëve nga smundja, unë njofë më tje, dhe kemi dalë ke liqeni, kemi bërë aktivitete, ndrejmë muabete, për smundje në pysë njëra tjetërën, jemi mirë, të japim kurajo vetës, e psikologja është shumë e mirë, onora, si e, po, dhe na për krajën, dhe më thonë, qëndra sociale, marim një pages, dhe më thonë, mirë, dhe kemi, dhe më thonë, pak, kemi shumë shtetin nga këto. O si u bure në kontakt me qëndrën e shërbimit social? Si u njohem e ta? Me morën vetë psikologja në telefon, edhe për aktivitet. Ke dëshirë të vysh për aktivitetet? Po, jam me gacë me kësu. Edhe jemi lidur. Tani kemi telefonat, shkëmbejmë telefon, numrat e kemi, dhe më thonë, jasim. Të thej që një nga problemet që patëm pas operacionit ishte memoria. Memoria shumë. Edhe tani, jo shumë mirë, po jam shumë mirë tani, do më dhe në shofë që unë themë kam shpëtuar nga jetë. Unë e falenderoj dhe atë doktorin tim, Artan Bordeci, unë gjithë do natë që shtrimë themë i lumë shindurat, dhe lume e nënë që e ka atë, unë ka shpëtu jetën. Unë e në parë ku kam shku në nashu, unë i kam putë durat për vetën time, më ke këthy një jetë, se kam qenë shumë keqë. Do më dhe me diagnozë më thoshtë, do më dhe në... Gjatë operacionit kam qenë keqë.
se preke, më fala. Jo, shumë normale. Shiko, ke kaluar një dy vjeçar shumë të vështirë. Shumë, po tani jam shkëlqyeshëm. Sot je këtu përballë meje, kështu që shumë normale që ti të ndiesh këtë emocion. Atë e falenderoj, edhe ke rrezet ata djemt të mrekullueshëm. Je ndjekur në spitalin e Po, kjo onkologjiku. Po, shtetëror. Shumë mirë. Për kraje, unë për veten time, unë. Po, patjetër se eksperiencën tënde po ndan, kështu që edhe është e rëndësishme të thuhet kjo nga që dëgjojmë bashkë. Që kam qenë dhe keq kam qenë. Po, jam tani shumë mirë. Si e mbush ditën tani? Çfarë bën? Unë me thënë drejtën në shtëpi rri, domethënë. Me punë të shtëpis, dal. Më marrin këto ke socialet, dhe me thonë, dalim. Dhe me thonë, dhe me motrën, kam motrën, e kam shtëpinë afër me motrën, dhe dalim. Me gotët e gjajës, gotët e alës, i kemi, ne jemi gjitha këto dhe aktivizohemi, dalim, me thonë drejtë. Punë të shtëpis, edhe punë, avash, avash. Burë e gruja mund të një. Burë është bërë një qikë me i mirë, në basi ke kaluar këtë? Shumë, dhe aje përjetoj keqë. Gjithë, si familje, me fëmijë, me gjitha. Po tani për zotin, me fëmijët, edhe me burin, edhe me nipërin, edhe me mbesën, më shtohet jetë. Sa e flasë, unë më flasë 2-3 herë në ditë. Dhe më shtohet jetën, më shtohet jetën. Jetohet njashtë, më the, jetohet. Po, edhe shqyqy që i kemi ato, shqyqy. Të mungon dhe një qikë që nuk e ke ato nipërin dhe mbesat afer, gjdo të ditë, i shohësh kur të duash? Po, kjo telefoni në ka bërë gjithë mirë, do. Edhe vinë nga jenë në takojnë edhe. S'kemi qatë të bëjmë tani, jetë akëshu. Dhe ti shtatëme, erdi koha të më. Je për këtë delu në një që gjese kohë, ti thuash burit që ko bëj vetë punët sot, se unë kam pasmur, nuk duat mere me punët. As një kafe nuk i themë të më bëj. Po pësiri? Ja me vetë, ja, duat të lëvizë. Mirë, ka është e rëndzishme, pa tjetë. Për këte gjë, për këte gjë. Për këte gjë, se edhe doktori me ka thonë, sa më shumë të lëvizës më mirë. Avash, avash. Ja, dhe më thonë, nuk, jo se e kamur që të mësë në bëj punët, ja. Pra te, a i gatuan, e kuros, dhe më thonë, është njëri që i bënd të gjitha, pa unë, për vete, dua që të ishë aktive. Po. Jam shumë. Jam shumë e fort. Gjithmonë kështu ke qenë e fort, apo? Unë tani... Në bërës mund janë qikë më shumë. Jo, kam qenë shumë e fort. Edhe tani prap, i kam thonë vetës kuraj, se rrashtë mas operacionit, si... Po dembelosa, dhe më thonë... Po thyve, si të themi. Po tani prapë, kam shku atë ku isha. Shumë e fortë. Shumë rëndësishme. Shumë e fortë. Ta lejci, bëjë. Do të... Ndërkohë, duhet të bësh vizita? Po, i kam. Do vazhduesh? Zdo 3 muaj. Zdo 3 muaj, tani e kam për 4 muaj tani në nëndorë. Edhe më ka thë për analizat të gjitha. Të zorve, të mëlqis, të gjitha këta analizat e gjaku. Për momentin e pasë, ku që mund temi që e një mbjetuar? Po. Unë kam shpëtuar. Unë për vetën ti me them, ja hodha. E që fa në djenë sot që ke kaluar këtë sfit me sukses? Vetëm knajsi. Nuk e këthej kokën pas. Që ti kujtoj ata. Se po ti kujtoj, vetëm lotoj për shemë. Jo, nuk e kujtoj. Se këthej kokën pas. E vetëm vazhdim, eci. Kjo është gjëja më e mirë. Edhe këshilla më e mirë që ti themi grave. Po, e këtë do thoja për ta përmbyllur intervjistën. Vetëm për para të ecim. Edhe sa më shumë kontrolet bëjmë. Eko, mamografi, qërë të duhet. Unë i përshëndes gjitha. Të gjitha, motra, nëna, gjitha. Ju japë një mesaj që të shkojnë dhe të vizitohen. Jo vetëm muajnë të torë. Se unë për vetën time muajnë të torë, në gjojë televizorën dhe shkova muajnë të torë. Po jo. Gjitho muajnë. Për shumë, qëkësh? Pa tjetër, absolutisht. Bëjsh vizitën, pas taj ecën, jeta. Faleminderit shumë edhe kur e themi ne shpeshherë personazhe publike. Është e vërtetë, kjo që kam thënë është shumë e vërtetë. Po, po kur e thon njerëzit real që kanë kaluar me zemër, me shpirt. Ju lutem gjitha motrave, grave, të gjithave. Të bëjnë kontrolle sa më shpesh. Mos i lejmë mrapa, mos i lejmë, mos i ashtu. Unë për veten time derisa të jap shpirt, më ka thënë doktor, derisa të ashtu, kontrolle do të kemi dhe mos u mërzit. Unë nuk mërzitem. Unë i them, më tha këtë rakë mas 4 muajsh, i thashën 3 muaj, jo thashën kështu duhet ta. Në regull, unë dërsa t'im, më ka shpëtua jetën. S'kam që t'i them ati, t'amit. Zemë, falenderit shumë për intervjistën, për parë sa mbyllim, do t'i them gjitha grabe që në ndjekin dhe që janë duke kaluar në për të njëtat vështirësi. Mund të drejtoheni pra në shërbimit social shtetëror, ku do të gjeni jo vetëm ndihmë ekonomike, që është shumë e rëndësishme, por gjithashtu edhe mbështetje psikologjike, njësoj si që ndau eksperiencën e saj zonja Muzejen, sepse kjo është një tjetër pjesë
shumë me rëndësishme për ta kaluar edhe për t'ja dalë dhe për i mbijetuar i kësaj sëmundje të vështirë, por që më besoni nëse kapni në kohën e duhur edhe nëse ndishni hapat e duhura, pa tjetër që ja dilni mbarë me fitore. Ka publicitet, rikthehemi pas pak.